Reduktohet këtu objektivi i kësaj marrëveshje vetëm për t'i bërë grupeve qytetarë. Po, po. Pra ka që reduktuar është si objektivi si ambicie? Se çfarë mendon ti? Që objektivi të kemi? Jo, flitet për skenare të tjera, e kanë ndëruar. Çfarë skenare të tjera? Nuk e di unë. Zëra nga opozita që thon se janë bërë bashkë me një pak tjetër për të luftuar SPAK-un, se kanë ardhur bashkë. Nuk e di. To jam pasaj muhabete të tjera, ne po volim për ligjin zgjedhor, po mpyetë për SPAK-un. I kam dhënë mendimin. Po, në rreshtin e dakordësive po, për shkuar të SPAK. Po, nuk e di. S'ma menja deri këtu, po ta thash unë kam dhënë gjithë mbështetjen, e kam shpresë që do djemë të SPAK-ut mirë keq do t'i çojnë sa letra përpara. Jo të gjitha si kam shpresë unë, po të paktën një pjesë. Këtë atje, po në qofë se kanë mërit deri këtu, akoma më turpë edhe më e pisët është. Po unë po them, ne po flasim për reformës gjithorë. Që reforma që kjo mërë, gjithë kjo fjale madhe me katarokja reforma, që ka këtu e ndryshim? Së të shimë, edhe gju, vetë falet e mëzën për që nuk ka reformë. Pa pra, s'ka fare reformë. Kjo është maj keqë se erën tjetër ishe maj hapur lista. Se dikush edhe ka përcent e gardin. Ja da shikojnë të që po hynja 10-15 vetë, po unë kam shpresë që to partit e reja, to të rritë e Shqipërisë, do pujemi bashkë, do ta bëjmë një opozitë ndryshe. E pas ke mundësi më puq bash. Po, prit. Jo më shumë mirë, jo më jo. Jo, me këmbën po jeni bash. Po kjo bro. Unë po të them kundër këtij ligji barbar, që s'ka lidhje fare me demokracinë. Ta thash, nuk ka pas që në 2009-ën. Ka prodhu këto qeveri autoritare, këto personazhe të cilët nuk majnë përgjegjësi para ligjit se kanë dosjen e deputetëve përpara, kaq. Edhe kështu është bërë, edhe në kohë të Berishës, edhe prandaj edhe degeneroi pjesërisht ai pushtet. Sot me kë keni shpresën se mund të bëni bashkë nga opozitarët e rinj? Me të gjithëre, qytetarët e ndershëm që si thurrat SPAK-u herë, kjo është kushti numër 1, ato që duan të bashkohen me mua, ato që si thurrat SPAK-u. Ky është kriteri kryesor. Po, kriteri i bashkë. Bashk, bashk, për çfarë keni fjalë? Për zgjedhje nesër apo jeni vetëm në kontest të këtij? Po, zgjedhje për zgjedhje të reja me shtymë me rrezikut qeveri që ka 12 vjet. Edhe që po të rri edhe 4 vjet tjerë dhe jetë katastrofë për Shqipëri. Sot flisni për shpresë, keni bisedime konkrete apo keni vetëm një ide? Nuk mbaj, zonjo, ju keni qejf këto kuriozitete. Unë bëj një thirrje ku që u ndjek. Dëgjoj pra, po pa tyre i drejtohemi pra. Unë i bëj një thirrje publike, pastaj si negociohet, si bëj ka 1000 formule 1000. Nuk do të shej thashë theme, po unë jam besim plot që populli shqiptar mas ka që vjetëve i ka identifiku ato që janë kundër demokracisë. Keni besim që edhe, shtesa emigrantë mund të përdojnë dhe një mas? Edhe emigrantët pse, po të them dhe i bëjnë një analizë normale. Po marë dy vlezër emigrantë, ku e di unë, Borrella, më gramë që s'ka rënsi. Njënë që ka hikë në Anglija, në Gjermani, njënë që ka metë ke fshati vetë, a ka ke qytetë e vetë. Ta që a i që është atje mirë keqë, e fitoj qapë në bukës vetë, s'ka nevojë për partijin socialistë, asë për e dramë.